Mirë se u rikthyet, mirë se u rikthyet, vazhdojmë qëndrojmë bashkë në ABC-n e mëngjesit në këtë ditë të enjte. Sigurisht do të jemi bashkë edhe për minutat në vijim, ora eksakte në këtë moment është 10:31 minuta. Gjithmonë e kam merak t'ja u them këtë se duat ju them që jemi live, dhe nuk e njëm asnjëherë. Dhe sigurisht tëftuarit tan vinë në studio për të folur, për të promovuar, për të treguar mbi jetën, mbi aktivitetin, mbi projektet. Dhe vajza që unë kam sot në studio është për herë të parë në një intervistë televizive. Për mendimin tim dhe mbesoni shumë të tjerëve dhe kur ta dëgjoni edhe t'juve, është një këngëtare super e talentuar, ka një zë fantastik, Wenda. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në program. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Tani Wenda është emri yt i vërtet apo është emri i artit? Wenda është emri im i vërtet. Po mbi emrin si e ke? Emrin Demiri. Okej, shumë mirë. Nga je me origjin? Unë jam nga Tirana. Tironce? Tironce. Tironce dhe mbavadem, shumë mirë. Wenda ka sjell projektin e saj më të ri në treg, i cili ka bërë përshtypje dhe prandaj vendosa sot ta sillja në studio, i titulluar Tango. E më pëlqeu, ti kërcen tango? Mundohem do njërë. E kisha në mund fakt të kërcenim tango, po pasaj u kujtova që unë nuk di, kështu që e lash farë të në studio. Tash ok, Alban, bo, mos e bëj këtë gjë, mos e bëj vetës të gjë. Për të shakave, ti një këngëtare e re, cila nuk e shumë që e ke nisur udhtimin tënd, jo në muzikë, por udhtimin tënd me videoklipe, me promovime, me këngë, të cilat janë, po futesh në treg, sepse ti muzikën e ke nisur kur? Muzikën të këndoj kam nisur që në moshën 5 vjeçare. 5 vjeç, domethënë. Po, ka qenë si tip trashëgimie nga gjyshja. Dhe me pjesëmarrje në festivalet e fëmijëve, pastaj u rrita me atë frymën e muzikës edhe u futa në shkollën muzikës, liceu artistik. Në lice, ëh? Po, në lice. Ke qenë apo e ke mbaruar si i bie tani, se s'do të pyes për moshën. Nuk do të pyes, jo. Okej. E ke mbaruar liceun? Po, po, për flaut. Për flaut? Po. Po pse për flaut? Për flaut sepse nuk e di, më pëlqeu dhe mendova unë zërin e kam. Kjo është e vërtetë. Edhe pse të marrë diçka ekstra? Pse mos marr diçka ekstra, po. Okej, jam shumë dakord me ty. Edhe provova. Më pëlqeu. Dhe ja të kje sot. Po. Nga gjyshja më thaj e këta shë të rashguar? Se doja të pysja ku puqesh ti me muzikën? Nga gjyshja, nga gjyshja. Gjyshja ka pas kënduar? Ka qënë, po. Ka pas kënduar, ka qënë shtys për mua, godja shtys e madhe. Atere, tani, po e cime. Tani, të kanë shtyr, tani vazhdo dhe, tani ka qështë. Tani ma kanë dhe shtysën dhe, unë jam Ti ke një vokal shumë të mirë. Faleminderit. Dhe publiku do jetë dakord me mua kur të të këngën. Realisht, a mendon që është kjo arma jote fort për të patur sukses në tregun muzikor? Tani, mendoj se absolutisht është më e forta, sepse që ti jesh këngëtare, duhet të kesh vokalin, them unë. Duhet të kesh zë, kam përshtypjen. Duhet të kesh zë. Por, e mira është që ti jesh e plotësuar nga të gjitha anët, të jesh e edukuar, të jesh e qetë, si njëri. Po pse? Mund të jesh edhe ekspresiv. Mund të jesh edhe ekspresiv, po që do duhet shumë durim. Do duhet durim për të ndonjëherë dhe gjërat nuk shkojnë siç duhet, edhe duhet durim për të hecur, për të vazhduar përpara. Për çfarë përpara? S'është trega që lehtë, kam. E, nuk është trega që lehtë. Do jetë po i bie vërdall, po jetë ama tamam. Por realisht po i bie vërdall. Ndërkohë që shohim edhe disa foto të tua gjatë xhirimit të klipeve, të cilat ti ke realizuar. Ndërkohë, këto kohë të fundit në fakt ke qenë goxha produktive. Këto kohë të fundit kam vendosur të hyj tamam kësaj pune. Sepse më përpara ti ke kënduar live, pra je marrë më së shumti në pjesën e muzikës live. Po, muzikën live, po. Tashmë ke 3 klipe apo jo? 3 apo 4, sa janë? Ndiku ke 3-4, po. 3-4 klipe. Klipi yt i fundit titullohet Tango. Flasim pak për këtë këngë përpara se ta ndjekim? Po. Autorët kush janë? Atëherë, orkestrimin është nga Nati Daja. Okej. Teksti është nga Marigona dhe gjithë produksioni është N Music Production. Kësaj Marigonës mi ka dalë emri disa herë të këtë këngë të tua. Marigona është një tekst shkruse shumë e mirë edhe është dhe një këngëtare shumë e mirë edhe repere shumë e mirë. Edhe repere? Po. Ja, shikon, bëra gabim të ta kisha ftuar dhe Marigonën, dhe nga bashkë këtu sot. Mirë, do të djekim këngën tani. Tango titullohet projekti që Wenda ka sjell në treg, shohim pak bashkë, do më jepni pak të drejt, jam i sigurt kur të të them që është një projekt shumë i pastër, artistikisht, të do të thoja. E ndjekim dhe rikthehemi. Sa më pëlqeu, njerëz normal.
njerëz të përditshmërisë, jo model, jo njerëz ku diun të televizionit, jo njerëz reale. Dhe kjo mua pëlqeu. Njerëz reale, po. Atë donim thjeshtësinë. Thjeshtësinë. Po, atë donim. Tani un kam marrë tortën në Florencë. A pse do thoni ju? Sepse Wenda sot ka ditëlindje. Dhe ne do hamë mbërthirë. Edhe 100 njerë. Shumë faleminderit. Kombinoj, koincidoj shumë mirë. Doja të ndihni që ri, por këtu stafi im janë bërë një staf jashtëzakonisht shumë i mirë, nuk pia askush cigare. Këtë pse? Dhe të kam sjellë të paktën tortën me luleshtrydhe që bëri Florenca. Ti më the që unë nuk e ha dot se më vret menaxheri. menaxher pse mos të kot për çep, domethënë, ta jo po do ta provosh një çik. Okej, okay, do ta provoj. Unë aty afër teje, më rapirun. Njëri s'ka problem. Të vijun këtu afër teje dhe gëzuar. Shumë faleminderit. Edhe 100, edhe ku ka më mirë se sa të festosh ditëlindjen, kap një luleshtrydhe. Se ishte e mirë, më beso. E kam gatuar vet. Ku ka më mirë se sa të festosh ditëlindjen kështu? Ja, të bëft mirë edhe 100, edhe 100. Shumë faleminderit. Tani do të pyes sa vjeç bëre. Mbusha 20. 20 vjeç. E po sot është 20 vjeç dhe jeta e thërret. Jeta më thërret, po. Edhe thërret Wendën. Të dal këtej tani un, ku isha? Po. Të vijojmë me intervistën, me gjithçka çfarë kemi përgatitur për të folur për ty. Klipi ishte realizuar më the? Në studio sigurisht, mund të pishuje se helbet e të dhashë mbëlsirë të sabotova intervistën. Është realizuar në studio sigurisht të produksionit edhe në Shkodër, se nuk e Shkodra. Jeni kënaqur? Je lodhur? Lodhur, po, jam lodhur, por edhe kënaqur normalisht. Është punë e bukur shumë. Po, ke ky klip në fakt nuk jam lodhur shumë. Kanë qënë gjërat më të thjeshta. Ke klipi që kam nxirur pak më përpara, para tangos, ka qënë Helmi. Po. Aty në fakt ne kemi hequr peripecitën dhe të zite si unë, si stafi, gjithi, po, të zite ulirit. Po, sepse në gënjeu ajo... Aktoria? Jo, Moti. Ah, Moti, pashtë të më të gënjeu dhe një individ. Jo, në gënjeu Moti, ne... Menduam se do ishte kohë ashtu siç na u deshte, po na ra shiu shumë i madh. Edhe ne ishim gjatë gjithë kohës pushonte shiu. Gjironit. Gjironim 5 minuta. Vazhdonte shiu dhe ne fusnim gjithë makinën. Ja pra Wenda. Dhe ka qenë shumë po që ja arritëm. Ta kuptosh që nuk është aq e thjeshtë të bësh këngë, të bësh muzikë ditën e sotme. Nëse flasim për muzikën që ti bën, pra nëse ne e përmendim muzikën sepse sigurisht muzika është e ndryshme, mund të bëhet në zhanra të ndryshme. Unë dua të di cili është zhanri që ti bën. Se, sho, një këngë tango, një këngë tjetër Helmi. Pres që të bësh një këngë me titullin Thika. Si bie? Helm tango. Po e para si ka patur titullin? E para Leje. E para fare ka qenë Holding My Baby, ka qenë këngë më shumë adoleshencë. Ka qenë këtu, okay. Sa për të futur në trek, sa për të futur në ritëm. Pasta, Leje tjetra? Leje ka qenë e dyta. Tani, Leje si Leje apo Lëre? Leje si Lëre. Okay. Lëre, Helm, Tango. Tjetra, unë ju premtoj që tjetra do jetë pa Thika, pa Prerje, pa... Pa Helme, do jetë shumë e bukur, shumë... Se për shaka, sigurisht. Shumë paqësore. Po bëjmë edhe shaka edhe në kuadër edhe të ditëlindjes, të është dramatizuar pak situatën e Helmit. Shiko, zhanë, realisht, zhanë që ti ke dëshirë të lëvrosh, edhe që të pëlqenë më shumë të këndosh, cili është? Atëre, unë kam, jam shumë e përgjithshme në fakt. Edhe jam e sigur që diti bëj shumë, shumicat e zhanreve, por mua më pëlqen shumë, më pëlqen R&B-ja, më pëlqen pop, black, më pëlqen. Bukur shumë është, më thënë drejtën. Edhe muzika e letë. Baladat? Baladat, edhe ritmiket i bëj shumë mirë, por që unë futem edhe tek jazz, për çeshtin tënd, swing, po? Shiko që ndonë, ndo njëherë ne nuk këndojmë këngëtare, duat them, kur them ne përjashtoj automatikisht në mënyrë kategorike vetën time, këngëtarat këndojnë këngë të cilat, ose muzikë të cilat, nuk e kanë me shumë qef, po i këndojnë për hirë të tregut, për hirë se i pëlqen publiku, kjo të ndodhë ty? Ne mundohemi gjithë si staff, bashkë me producentin, që të bashkojmë atë që kemi ne më shumë qejf të bëjmë me atë që kërkon publiku dhe bëjmë një mix dhe nxjerrim.
Ok, në regull. Nuk është se detyrohemi shumë për të dalë jashtë vetes. Ndikosh më shumë nga shijet e tua personale apo nga shijet e producentit për të kënduar? Ne flasim me njëri tjetrin, japim ide dhe zakonisht ndodh që të gjithë të marrin pjesë në përmendime dhe normalisht nuk është se i kemi vetëm dikë që thot se çfarë të bëj, kupton? Jeni staf. Jemi një staf. Lidheni edhe bini në UID për tjetër, pa tjetër për cilë produksionin e radhës. Shtëbëra me këtë mbëlsirë më duke. Po. Pi uj prap, nuk ka problem. Ti, në fakt, unë jam kurios tani se ti një këngëtare e re, edhe sigurisht ka këngëtare të tjerë të cilët janë të afirmuar, dhe unë do doja të dija nëse ti ke një këngëtare shqiptare, ose këngëtare shqiptare të afirmuar, që pëlqen, që e ndjek si shëmbull, që të duket këngëtar ose këngëtare e mirë, dhe do doje që të eci në hapat e saj, nuk ka asgjë të keqe. Atëherë, zdi, nuk e di, por... Nuk ka gjë. Shekeri tepër ti e rregull. Për shembull, janë këngëtarët, të them, Elvana Gjata, që preferon më të shumti, Tuna, apo Tajna, apo, pse kanë shumë të këto gjitha, apo ku diun, Dafi, etjere, etjere, jetë këto ritme? Nuk është se nuk i digjoj. Jo, a jetë i për qefin tëmë? Për qefin tim jam më shumë jashtë. Jashtë, oke, kuptat. Jam më shumë jashtë të kë... Muzika e huaj. Po. Shiko, ti do sillësh sërisht klipe të tjera, ti do sillësh sërisht edhe muzik tjetër, kjo ka qenë vetëm një ndër këngën që ti ke sjell, edhe pa diskutim do dëgjojmë shumë të flitet për ty. Jam shumë i sigurt. Ke një projekt? Ke një projekt? Po. Normal që po. Normal që po. Po, po. Atëri bie që ne do të takohemi shumë shpejt bashkë, a? Absolutisht, po. Ne kënaqësi shumë madhe Wendy, Wenda, je shumë e mirë pritur në studion timër për të patur sigurisht për të sjell muzikë të mirë, art të mirë, ke një vokal shumë të mirë, se për këtë komplimentoj dhe më beso që të jetë arma jote më e madhe për të cilën përpara. Shumë faleminderit. Unë ju falenderoj shumë të gjithëve si staf dhe ndjehem e nderuar që më mirëpritët dhe ishte edhe era pare imja dhe si ishte si fillimi, prezantimi këtu ke ju dhe më pëlqeu goxha. Faleminderit shumë, po të sabotova pak intervistën me këtë me tortën sot, por me kënaqësi shumë madhe. Skaqje, unë ju falenderoj. Sepse realisht ti kisha ditëlindjen edhe unë doja patjetër të bëja një surprizë fare të vogël. Me Wendën kemi përfunduar programin për ditën e sotme, do shihemi sërish nesër në orën 7, po, në 7 të mëngjesit, me ABC-n e mëngjesit, me gjithçka që ne kemi përgatitur, me recetat, me të ftuarit, me të gjitha segmentet të cilët janë për herë në këtë program. Faleminderit që na ndiqni dhe faleminderit që bëni pjesë e magazinës më të madhe të paradites në televizionet shqiptare. 4 orë program mund të gjeni gjithçka çfarë doje bardha zemër, nga 7 deri në orën 11. Ne shihemi nesër, ditë mbarë.